Po shqiptarëshëm se kemi pas një qëndrim të Komisionit Evropian që ka pas konsiderat për reformat në Shqipëri dhe në Maqedoni. Dhe për faktin se Serbia realisht me gjithë se i ka të hapur negociatat, ka pas problem për të hapur dy kapituj. Serbisë janë hapur dy kapituj dhe pas nesër kapituj të cilat kanë bëjnë me disa çështje të cilat kanë bëjnë janë ekonomike, për ujrat, për peshqit e tjera tjera që nuk du, por lajmi keq është, lajmi më i keq është për shqiptarët dhe Shqipërinë. Dhe definitivisht Shqipërisë nuk i hapen negociatat. Se, jodhëm, sepse duket ketë një problem. Komisioni thotë po, pjesa tjetër e zyrtarëve shtetëror vendosin që të ketë një ngadalësim të këtij procesi. E para punës, deri në këto momente kur po flasim, dikun takimi ka përfunduar në orën 4 dhe dy vendet të cilat realisht kanë kundërshtuar hapjen e negociatave për Shqipërinë, por kanë qenë pro Maqedonisë, kanë ndryshuar mendim. Dhe edhe Maqedonia tashmë në paket do t'i thuhet jo në negociatat për hapjen e negociatave. Drafti datës 19 ka qenë jo, por arsyen se do të shpejtohen gjuhë më e butë. Ma vonë një gjuhë tjetër, por kushtet janë deri në një vit. Tash është kemi një situatë shumë dramatike. Dhe në momentin e fundin, derisa ne po bisedojmë, derisa po punohet drafti, paka shumë po punohet me citu një burim, thotë, Franca dhe Holanda janë kunder bisedimeve. Merkel është e trishtuar, ajo thotë se ka folur për orët e tëra dhe ndihet keq. Në si rezultat i kësaj, Gjermania nuk do të ketë pozicion kombëtar për samitin e të ajtës, respektivisht të premtës. Premtës, takimin, po. Takimin. Të ajtën realisht mbledhet grupi i atyre cilët, por unë po thëmë ndoshta ka, se gjithë kjo çmenduri që ka ndonë mund të regulohet. Por, Francës dhe Hollandës i është bashkuar edhe Danimarka. Dhe me qenë se Bulgaria është kryesuse e samitit. Takimit. Jo, kryesuse për shkak të pozicionin që ka udhëhecë e BE-s në këto 6 muaj, ajo po i udhëhecë Bulgaria. Po i udhëhecë negociatat me Danimarkën në këtë moment për të negociuar draftin. Mirë, të lasim konkretisht, ta kenë qartë shikuesit. Jo, ma konkretisht. Po. Pse Shqipërisë t'i thuhet jo? Jo, unë po flasë vetëm fakte tash. Po. Vetëm fakte. Dhe me keqja, jo që po i thuhet jo, por nuk ka asë një shprezë deri në qershorin e vitit tashëm. Deri në qershorin? Drafti, i cili po punohet, realisht, Shqipërisë nuk ja përgjigje, por i thot që në qershor të vitit tashëm, në draft, do bisedojmë për kushtet të cilat do vendosën tash në draft. Përveç që i thuat që jo, nuk do të ketë negociata dhe nuk do të flitet fare për negociata. Realisht në draft, para mendojni, nuk do flitet fare për negociatat. Dhe në këtë draft përmendet reforma në drejtësi që për pas vettingut tash do të shtohen edhe kushtet tjera të reformës dhe po themi pozitiviteti në sistemin e drejtësisë në pas vettingut. Droga nuk ka qenë pjesë e draftit, është shtuar. Çështja narkotikëve. Çështja narkotikëve dhe normalisht krimi organizuar që është pjesë e çdo shteti. Më e keqja është që Shqipëria ka ndikuar jashtëzakonisht shumë që në mënyrë pozitive për marrëveshjen në mes të Greqisë dhe Maqedonisë. Dhe natyrisht ka bërë të gjitha që kjo marrëveshje të arrijet. Dhe nuk është përblyer më në fund. Dhe nuk është përblyer fare. Natyrisht që Greqia tash është pro kësaj marrëveshje dhe ka ndalë pozicionimi i Francës që është shumë rigjend, i pakthyeshëm dhe zoti Macron për shkak të problemeve të brendshme me partinë Le Pen nuk dëshiron që të hap probleme
të mbrashme gjatë zgjedhjeve në Evropë, parasysh se e djatha ekstreme si duket është në rrugë të mirë që të fitojë sa më shumë vota për shkak të krizës së refugjatëve. Do flasim për Maqedoninë në veçanti, por kjo ndërnjë një dilemë shumë të madhe nëse këto vendet, këto dy shtete, kur po flasim për Maqedoninë dhe Shqipërinë, nëse këto nuk kanë plotësuar fare kushtet që i kanë parapar Bashkimi Evropian më herët, apo është problem politik? Kjo po i bie që është problem politik. Unë mendoj që është problem politik për arsye se kushtet që janë vendosur për Shqipërinë dhe Maqedoninë janë kushte për integrim në Bashkimin Evropian, nuk janë për hapjet negociatave. Janë kushte të papërballueshme për shtetet të cilat realisht janë kryer të gjitha. Dhe konsideroj që Shqipëria e ka pas një mirësi komunikimi. Dhe kjo mirësi e komunikimit po i kushton bukur shtrej. Duke qenë mirë me fqind, duke negociu me Greqin, duke ndimu procesit Macedoni, duke ndimu procesit në Kosovë, duke kryu vetingun, natyrisht që problemin e... Duke njësë një reform në administrat. Duke njësë një reform në administrat. Dhe nuk i hapen negociatat, unë nuk e di tjetër përveç që po i kthejm të gjuhës se doktori, që është një loj albanofobi, ose ndoshta le të thojnë më mirë kufit e Evropës janë kaq edhe nuk ka vend për shqiptarët dhe për pjesën tjetër. Kjo është çështje për cilën ata duhet deklarohen, por nëse nuk ka gjuhën e draftin e të premtes, se çfarë duhet të bëhet për të hyrë ose për të qenë pjesë e Evropës dhe refuzohet gjithçka dhe nuk heqet fjala në hapje negociata dhe heqet drafti në draft heqet krejt kjo, duke vetëm përshkruar se çfarë ka ndodhur në Shqipëri, kjo është refuzimi më brutal për shqiptarët dhe për Shqipëri. Dhe kjo është goditje më e madhe që e pson kryeministri Rama. Nuk ka goditje më të madhe se kjo, realisht. Por ai duhet t'ia thotë vërtetën shqiptarëve se çfarë realisht ka biseduar gjatë kësaj kohe. Dhe natyrisht ky paralajmërim ka qenë edhe më herët në Sofje. Ka qenë edhe në gjatë takimit me Macron në Paris. Dhe problemet e mbrëmshme që ka Macron, problemet e mbrëmshme që kanë Evropa, sidomos kriza, do të sjellë Maqedoninë në një pozicion shumë të rëndë në deklarimin për samitin, i cili e sjellë realisht Evropën në një pozicion shumë të palakmushme. Nëse Maqedonia ka patur një kusht konkret, një kusht që ka rrjedhur për 27 vite, nëse Maqedonia dikur ka qenë e para, nëse flasim për shtetet e Ballkanit perëndimor, por nga samiti i Selanikut me tutje ka qenë e para, kishte stagnuar. Por tani më kryeministri aktual kishte marr hapa konkrete. Hapa konkrete, ja, arriti edhe marrveshjen me Prespën, ndryshoi emrin e autostradës dhe gjithë asaj. E jashtëzakonshme po, me Bullgarinë. Po. E ka arrit marrveshjen e jashtëzakonshme me Maqedoninë. Po, kala për ndryshoi të gjitha kodet ekonomike për Maqedoninë, para mendoj në dy vite të arshme, Maqedonia, emri Maqedonisë nuk ekziston në asnjë kod ekonomik. E heq, ka vendosur që në dy vite të arshme ta heq edhe përmendoren në qendër qytetit. Ta heq emrin e aeroportit, rrugën, rrugë të cilat kanë bënë me Maqedoninë e vjetër. Para mendoj një dhe nuk shpërblehet. Dhe pse kjo blokadë? Edhe Stoltenberg tha, nëse nuk kalon referendumi, sepse atje kemi një president problematik i cili dëshiron të bllokojë, nëse flasim për Ivanov, thotë nëse nuk kalon referendumi, nuk kemi pse të flasim për NATO. Pse ky kushtzim kaq i madh? E para punës, unë konsideroj që më nuk është ky qëndrim ndaj Shqipërisë, Maqedonisë. Evropa ka probleme të jashtëzakonshme, të mbrëmshme, të cilat realisht po mendohet se do të shërohen duke e marrë një qëndrim për Ballkanin. Edhe për Kosovën. Për Kosovën veçanëri, veçanti do flasë. Po, jo, është trekanshi i cili është i ndërlidhur. Qëfar kushtës i është dhe në Kosovës? Gjykata speciale, është ka përfundu. Reforma në drejtësi, e kanë dhënë një qëndrim. Komisioni Evropian kanë dhënë qëndrim demarkacioni. I ka të gjitha gjërat të cilat realisht dialogu me Serbinë për parimet. Dialogu me Serbinë. Dhe prap tash, kur merët qëndrimit të pramëtën, thohet ose thuhet që ka për parim Kosova, por do të krijohet një komision i cili do të shikoj reformën e
në drejtësi. Dhe kjo përkthehet kështu, vështirësohet edhe më tutje çështja e liberalizimit. Po nuk di çka kërkojnë, se çështja e liberalizimit. Çështja e liberalizimit, këtu janë kushte që i vënë Kosovës, janë kushte për hapjen e integrimeve. Nuk janë kushte për liberalizim të vizave. Tash kushte shtesë për Kosovën, që vetëm sa problemi i problemi që qëndron në Evropë, tash është që komisioni e ka pruar një qëndrim, një draft i cili realisht shë për parimin e këto vende. Dhe bile, në draftin për Macedonin, thuhet që procesi është ongoing, derisa para se mund në shkru marveshja. Dhe, ajo marveshja është arritur. Dhe tash, kur të gjitha janë të paketuara si pas kërkesës e Komisionit Evropian. Dhe Komisioni Evropian ka vendosë të gjitha kriteret pozitive për këto tri vende. Ka rekomanduar. Dhe, tash, këto vende, në një summit, e kundërshtojnë vetë vetën. E kundërshtojnë një komision i cili ka qenë i obliguar të jep një qëndrim për këto tri vende. Kjo do të thotë se derisa të kalojnë zgjedhjet atje, do ketë të lashet të shumta, por do ketë një stagnim në aspektin e Ballkanit Perëndimor. Drafti që realisht do të zyrtarizohet të premten, që është përplasje mes vendeve të Evropës, pra syse me gjitha të disa vende i kam premtuar edhe Shqipërisë edhe Macedonisë, edhe Kosovës, qartësi në rrugën evropiane. Kjo nuk është qartësi, kjo është mbyllje. Kjo është mbyllje. Dhe nuk e di se çfarë qëndrimi duhet të mbajnë shqiptarët, pra syse jetojnë në tre këndshin ku nuk kanë viza. Për shembull, Kosova nuk ka viza, Shqipëria nuk ka hapjet negociata, Macedonia si blokot rruga evropiane dhe hyrja në NATO. Dhe të jemi të qartë se pas shqiptarët e Macedonisë nuk ishin arritur as marrëveshja me Bullgarinë, as marrëveshja me Greqinë. Dhe ti nuk i shpërblen dhe i lën 1.8 milion shqiptar ende në pritje të liberalizimit të vizave, se po i bëj kanë problem shkurja ose levizja e disa mira prej tyre, mendoj që është, nuk është, është refuzimi ma brutal i një dëshire i një populli që e donë në Evropën ma shumë sa ata që janë mbrenda.